Larg zhurmës së qytetit, pranë ajrit të pastër e gjelbërimit të pafund, hap dyert sonte Dam Fshat, vendi ku qetësia frymëzon. Me një koncept të ri ekskluziv, në zemër të lagjes unike të qytetit fshatit të gjelbër, është gërshetuar natyra, bimësia e tradita, duke sjellë në jetë një ambient unik, me stil magjepsës. Inspiruar nga natyra e gjelbërimi, Dam Fshat sjell aromën e munguar të tokës e dheut pranë, duke u munduar që në çdo kënd të saj të reflektohet tradita e rrënjët e lashta, gjithmonë duke synuar të përçojë ndjesi ngrohtësie te të gjithë ata që vizitojnë ambientet e saj. Me lokacion në fshatin e gjelbër, Dam Fshat do të kujdeset që të ofrojë te klientët shijen që vjen nga rrënjët, toka e tradita e trashëguar. Dam Fshat do të hapë dyert sonte nga ora 20 për të mirëpritur ata që qetësinë e gjejnë në zemër të natyrës.